Në fakt, ora e votës po afron. Ora e sovranit po afron. Kjo do tjetë pa dyshimin më të vogël, ora e gjukimit me votë për qeverin e pabesive, mashtrimit dhe gënjeshtrës. Edi Rama nuk ka shok në planet, përsa i përket shkeljes kontratës me Zgjedhësit, shpërdorimit dhe dhunimit votës me cilën erdhi në qeveri. Premtoi uljen e çmimit të energjisë elektrike dhe rritja të. Askush se ka harruar. Të gjithë e dinë, shumica dërmuese e vuan kurriz. Premtoi uljen e taksave dhe ngritja tonë qiell. Askush se ka harruar. Të gjithë shqiptarët paguajnë më shumë. Premtoi shëndetësi falas dhe solli shëndetësinë e ilaçeve fallco si vetë politikën e tij. Të sëmurët e vuajnë trupin e tyre, familjet e vuajnë buxhetin e tyre. Premtoi legalizim e falas dhe i hëngri fjalët sa po mori votën. U përbetua me zët lartë, se dhe Enver Hoxha po të ngrije nga varri nuk i shemte shtëpitë e qytetarëve. Askurse ka harruar, të gjithë e panë dhe po e shojnë se si u ngrit vetë në vend të Enver Hoxhës dhe rrafshoi qindra mijëra shtëpi në proces apo në pritjet legalizimit, rrafshoi kursimet e jetës të mira e mira shqiptarëve. Premtoi 300.000 vende të reja pune dhe e ka mbyllur me mira e mira përmes politikave të tij mbytëse për sipërmarrjen e lirë. Askush se ka harruar. Çdo kush bën llogaritë vetë. Premtoi uljen e informalitetit në ekonomi dhe e ka dyfishuar atë. Të gjithë po shohim se me taksa dhe aksiza të rritura, këta mbledhin më pak të ardhurë dhe kjo ka vetëm një shpjegim: informalitetin, kontrabandën, korrupsionin. Premtoi përmirësim dhe solli përkeqësim në çdo sektor, në çdo fushë. Të gjithë e ndjejnë xhepin e tyre, të gjithë e ndjejnë në pasigurinë e tyre. Çdo gjë në rregullisje, gjithçka në vyshkje, lulzon vetëm propaganda, lulzon vetëm demagogjia. Me propagandë dhe demagogji erdhën në pushtet, me propagandë dhe demagogji po qeverisin, me propagandë dhe demagogji mendojnë të mashtrojnë përsëri shqiptarët. Por ora e vërtetës po afron. Kjo do të jetë ora e qytetarëve. Ora e zgjedhësve që do të vendosin me votë nëse e pranojnë apo e refuzojnë mashtrimin dhe modelin e premtim mashtrimeve të Edi Ramës dhe Ilir Metës. Ne si opozitë e presim me shpresë dhe besim të madh orën e votës, orën e të vërtetës. Ne kemi bindjen se përgjigjja e zgjedhësve shqiptarë do të jetë një refuzim dhe një mësim për të mbajtur mend qeverisë Rama Meta. Një refuzim dhe një mësim për të mbajtur mend mashtruesve dhe gënjeshtarëve. Kjo përgjigje do të vijë jo vetëm nga zgjedhësit opozitar, jo vetëm nga zgjedhësit e moderuar apo të lirë që mund të kenë votuar koalicionin e majtë në zgjedhjet e kaluara, por edhe nga një numër shumë i madh zgjedhësisht majtë që me siguri kanë pyetur dhe pyesin veten: për këtë qeveri votuam? Për të shtrënguar zgjedhjen qafën e qytetarëve? Për t'u shembur shtëpitë e mundit dhe gjakut njerëzve të ndershëm? Për t'i dhënë status të privilegjuar kontingjentëve të krimit? Për t'i bërë rrush dhe kumbulla paratë e publikut? Për të pasuruar një grusht oligarkësh dhe klientelën e tyre të ngushtë? Për këtë votuam? Por të nderuar deputet, duke njohur pakënaqësinë e madhe të publikut me këtë qeveri, e dim se në mes, midis pakënaqësisë ndaj qeverisë dhe besimit ndaj opozitës, qëndron një mrekulli punësh, përpjekjesh reflektuese, reformuese dhe rinovuese nga ana jonë. Ndaj për ne nisja re, me gjithçka që përmban e nënkupton, pikë spari me të jetuarit përditë me realitetin e gjallë njerëzve dhe reflektimin e halleve, problemeve dhe shpresave tyre në propozimet dhe politikat tona, është projekt dhe sfidë dorës parë që mund dhe duhet ta fitojmë vetëm me qytetarët dhe për qytetarët e këtij vendi.